Përshëndetje. Python është e ardhmja e programimit. Por, për t'u aftësuar në këtë gjuhë programimi, duhet një impenjim dhe kursi i duhur. DTI-ja ja u plotson këtë mundësi. Unë jam Elvin Muçaj, me eksperiencë në fushën e programimit mbi 15 vite, pranë kompanive më të njohura në vend. Jam i gatshëm që ta ndaj këtë eksperiencë me ju. Kursi do të zhvillohet online, gati për një vit çdo ditë, ku do të përfshihen projekte të shumta që do t'i zhvilloni në laboratorët tanë virtual. Do të keni mundësi që të përdorni teknologji si Git, Docker, VPS dhe do t'ju duket sikur do të punoni në një ambient real. Mund të ndjekësh këtë kurs edhe po t'jesh fillestar, sepse në fillim ne do të japim bazat e teknologjisë informacionit dhe të programimit. Dhe më pas, ju mund të mësoni gjuhën e programimit Python. Përveç bazave të programimit në gjuhën Python për software dhe web development, ne do të kemi të përfshirë edhe frameworkun e kësaj gjuhe, nga më të njohurat që është Django. Mund të themi që ky kurs është i vetmi në gjuhën e programimit Python që do të ofrohet edhe për data science, machine learning dhe inteligjencë artificiale. Në DTI, brenda një viti, ju do të aftësoheni plotësisht dhe të ndërtoni një karrierë të sigurt. Certifikim i njohur kudo, praktika profesionale, punësim i sigurt. Me DTI, e ardhmja juaj fillon këtu.